Të qeshim apo të qajm, tërmet në Shqipëri, Donaldi bën reagimin epik. Lëkundje tërmeti janë ndirë në vëndin tonë, si pas të dhënave të para sismologjike, tërmeti është ndirë në Tiran, Durës, Shkodër, Lezhë, Korçë, Vlorë, Elbasan e tjerë. Epicëndra e tërmetit ka qënë në Bosni-Hercegovin me magnitud 5.9 balë në një thelësi 2 km në tokë. Nga tërmeti në vëndin tonë nuk ka raportime për dëme materiale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por për të zhdramatizuar pak situatën ka reaguar edhe aktori shqiptar Donald Veshaj i cili bën reagimin epik, edhe pse s'dim të qeshim apo të qajm. Le të fillojnë telefonatat, a e ndjeve tërmetin, shkruan aktori humorit. Thank you.